Marrëdhëniet ekonomike mes Italisë dhe Shqipërisë do të intensifikohen edhe më shumë. Kjo ka dalë në pajë gjatë takimit që kryeministri Edi Rama ka zhvilluar me guvernatorin e rajonit të Puljas, Niki Vendola, në Itali. Ne jemi shumë të interesuar për këtë shëmbim ekonomik midis supermarketeve tona. Është gjë shumë e mirë të shfrytëzojnë mundësitë për të forcuar këto kontakte e marrëdhënie midis vendeve. Por mbi të gjitha besimin në rritje shërben për të luftuar çdo lloj paragjykimi, në njërën dhe tjetrën anë. Për ne Shqipëria është vend motor dhe pjesë e vlerësuar e Europës që ëndrrojmë dhe duam. Ne i konsiderojmë shqiptarët ndërtues të Europës dhe i ndjejmë pjesë të saj. Dhe nga ky këndvështrim do të bëjmë gjithçka që mundemi për të pasur si dhurat prezencën e tyre, të pasurimit të historisë së rrugtimit të bashkimit evropian. Ndërsa kryeministri Edi Rama në shenjë falënderimi e në simbol të asaj çfarë përfaqëson Italia për Shqipërinë dhe shqiptarët, i ka dhuruar një libër guvernatorit Vendola. Sipas kryeministrit, Shqipëria është e gatshme të çojë më tej bashkëpunimin, duke ju lehtësuar procedurat për të shtuar sa më shumë sipërmarrës që kanë dëshirë të punojnë në Shqipëri. Unë ju kam sjell një libër të shkruar nga një shqiptar që tashmë është bërë gjysh në Itali dhe që përfaqëson atë që për ne shqiptarët Italia ka përfaqësuar, një tokë shpresë. Ne i presim krahapur të gjithë ata sipërmarrës që duan të ndërkombëtarizohen, duke përfituar nga kosto e punës konkurruese, nga i taksim shumë konkurrues dhe nga vullnet shumë i madh nga ana qeverisëson për të lehtësuar të gjitha procedurat dhe për të bërë të mundur që ata që kanë përshkruar tashmë një rrugë të rëndësishme në Shqipëri të pasohen nga të tjerë, që sot ndoshta do të duan më shumë frymëmarrje për sipërmarrjet e tyre. Kryeu i qeverisë shqiptare Edi Rama ka vijuar më tej agjendën e tij duke marrë pjesë edhe në konferencën mbi Alt Energy, projekt të rëndësishëm për kooperimin mes Shqipërisë dhe Puljas. Sipas mediave italiane, ky është një takim i një rëndësie strategjike dhe hedh bazat për bashkëpunim të gjerë mes dy brigjeve të Adriatikut mbi temat e energjisë, nga burime të ripërtërishme, të domosdoshme për zhvillimin e qëndrueshëm të territoreve tona.